Drejtori I Drejtorisë për Mbrojtjen e Trashëgimisë Kulturore Pasko Kuzman është arrestuar në mëngjes dhe është sjell para gjykatës hetuese për t'u marrë në pyetje. Lajmin e ka konfirmuar edhe Ministria e Punëve të Brendshme e cila njofton se Pasko Kuzman dyshohet për kryerjen e veprës penale shpërdorim të pozitës zyrtare. Sipas raportit të policisë, drejtori Kuzman është ndikuar nga I arrestuari më parshëm Ilçe Bojçevski, drejtor në Drejtorinë për Mbrojtjen e Trashëgimisë Kulturore, që të shpërdoroi detyrën zyrtare dhe të miratoi vendim për gërmim në dy lokacione kontestuese, në Dramski Rid në Delçev dhe Katlanov. Kuzman është arrestuar në kuadër të aksionit policor Falanga 2. Gjatë këtij aksioni në muajin maj u arrestuan 19 persona, prej të cilëve edhe të punësuar në Drejtorinë për Mbrojtjen e Trashëgimisë Kulturore, Muzeun e Maqedonisë, Muzeun Demir Kapi si dhe nën punës policor në Veles. Të arrestuarit dyshojnë për veprat penale, shoqëri kriminale, shpërdorim pozite dhe detyrë zyrtare, si dhe vjedhje rënd dhe fshehje. Në mesin e të dyshuarve janë edhe dy qytetarë serbë, të cilët kishin blerë veglat dhe më vonë kishin shitur ato në tregjet e zeza në vendet e Europës perëndimore.